Moi, le monde, ça, Joe n'est pas mort, le fond de la église, là, on voit plus. Alors, nous, d'abord, on est le fond de bonne, le privé de temps, le profit d'Alias. Alors, bon, on est dans notre boucle, on est capable de tuer. Io se le sono capito, allora io ce l'ho questo conflitto per Ah, po'? Ok, però sai da... Dezze shumë mënyrë shumë. Edhe shumë i nëzatë. Po edhe... Me të tregu drejt, po qatë bisedjit ka pos... Jam rindua të edhe. Cëllë bisedjit? Që të mëtojnë... Mjaftën, bukuria... Po i këtë i dashë. Qa sot një në ty, në të jam mirë. E di. Në kalimin e kohës, sot kam njëse ma shumë që për qëtë të të thamën e po në qashtë të mjohë. Po në po menu që qa jam jafton për ty. Qëfa këptimi më njëftë? Që jem me që do në femën për jo, së më shashko, po në një pa kohë të ashtë. Shka me bon? Ma vonë, të e tërgoj vetën ma shumë. E shumë, të ta kemë ditë. A ma të edhe pra, pa e funcionë. Së të mërzit dhe pak, po. Që zotë ta kemë ajo. Po, zide jotën, po.